Duke u ndalur tek zhvillimet e fundit politike dhe veçanërisht protestës së shtunës së opozitës shqiptare dhe rreth pjesëmarrjes së malësorëve në këtë protestë, kreu i Partisë Demokratike Masi i Madh Anton Kokaj teksa na ka treguar për një surprizë të këndshme që i kanë bërë në rastin e ditëlindjes së tij. Forumi rinor i kësaj partie më tej është ndalur tek zhvillimet e protestës. Masi i Madh ka një veti çdo rradhë më shumë po shkon në përfaqësim me pjesëmarrësin e protestës. Është shumë e çuditshme. Ne kemi telefonata, kemi komunikime me struktura, po dhe jashtë strukturave tona, individ që kanë dëshirë me marrë pjesë dhe po marrin pjesë në protestë. Kemi edhe nga ata individ që pak a shumë shkojnë 80-100 veta, që janë pjesë, nuk janë pjesë e struktura, po janë çdo protestë në Tiranë. Këto kote funit të 2-3 protesta ku janë rritur numri tyre, jashtë strukturave, njerëz të djathtë, njerëz ose qytetarë vetë që ndjejnë, pa bindje politike, po thjesht ndjejnë dhe po marrin pjesë në këto protesta. Më bën shumë çudi, ne realisht në bazë grup seksioneve organizojmë për sa i përket transportit në çdo qendër grup seksioni, ose njësisë administrative, ne kemi një organizim me kryetarët e grupit seksual dhe me strukturat e PD-s për gjithë qytetarët që kanë dëshirë për të marrë pjesë në protestë. Dhe në këtë është bërë një rjet komunikimit perfekt në këtë lloj organizimit. Është e shumë e çuditshme, Malësia e Madhe po merr jashtë zakonisht shumë pjesë. Çdo rradhë më shumë. Ndërsa i pyetur rrëzërave të kohëve të fundit që në momentin kur demokratët dhe opozita do të jenë pjesë e zgjedhjeve vendore, thuhet se ka një tjetër qendrim ndaj kandidatit të Partisë Demokratike Ramadan Lika. Zoti Kokaj ka dhënë një përgjigje të prerë. Tashmë, krahas kësaj, ne po punojmë që në të ardhmen e afërt me zotin Likaj të fitojmë bashkinë Masi e Madhe. Me këtë kryeministë Partisë Demokratike nuk e mendoj që ka zgjedhje. Kjo është, besoj, shumë e qartë, edhe nga vetë kryetari i Partisë Demokratike Shqipërisë, Zoti Basha. Prandaj, ndërsa, sa i përket kandidaturat në gjitha strukturat e Partisë së Madhe, janë shprehur vetë strukturat, se i përket vetë strukturave. Dhe strukturat, edhe sot përkrajnë një njeri që edhe vazhdojnë të jenë në kontakt me gjithë qytetarët, si me biznesin privat, si me organizimin e protestave, si me kontakte, si me kryesin dhe me të gjitha. Dhe gjithashtu edhe në krahin djathtë i kryetarit Partisë Demokratike në Malësitë Madhe dhe në gjithë Shqipërinë. Dhe unë besoj faktet tregojnë vetë se është një individ që meriton të mbështetet nga malësorët. Pse? Është një njeri që ka një biznes dhe ka ndërtu me fuqinë vetë. Ka kënë ishë dhe drejtus, jo gjithmonë të gjitha janë perfekt. Sot jemi në një fazë që është një person që ka shumë eksperiencë, ka dhe mbështetje nga strukturët e PD-s, është një njeri, tha që dhe njëherë, në aktivitet, po me qytetarët, me biznesin e tij privat, por Partia Demokratike nuk mund të shprehet me emër dhe mbi emër për individ veçantë. Partia Demokratike do jetë pjesë e 30 qeshorit, në zgjedhjet e 30 qeshorit. Pse kemi një kryeministër hajdut dhe ka një band që përdame ku këthetrat i ka ngullë shumë fort edhe në Malësinë e Madhe. Dhe ne jemi pjesë që do të ndalim, jo ne, jo Antoni si individ, qytetarë të Malësinë e Madhe dhe qytetarë shqiptarë, po japin proven më të mirë për të ndalë këtë band dhe këtë grup hajdutë që ka Shqipëria. Ta janë njerës që kanë humë sigurin në shpinë e tyre. Ta janë njerës që kanë humë sigurin me ulltu. Janë njerës që në një vend që ashtë, jemi edhe pjesë NATO-s, ne kemi humë sigurin në aeroportin, vetë në aeroport shqiptarë. Në Ibizin ne kemi humë sigurin të thesari i shtetit. Pra ne qëndrojmë fort në këtë ulltim që kemi njësur.